Shqipëria në Kosovë përmbahet java antikorrupsion se lufta kundër korrupsionit 2018, për çdo vit në Kosovë mbahet një javë e tillë dhe ne kemi mysafir të ndryshëm, të cilët janë ekspertë të fushës luftës kundër korrupsionit. Kësaj radhe kemi përgjedhur të kemi nderin që bashkë në studio të jemi me ish prokurorin në Shtetet Bashkuara të Amerikës, konkretin Chicago, Terry Hake. Mr. Hake, good morning. Welcome in our studio. Good morning. Can you, at the beginning, A mund të na thoni për fillim, do të cili është qëllimi i vizitës suaj në Kosovë? Ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës më kërkoi të vinë në Kosovë që të marrë pjesë në këtë javën kundër korrupsionit. Unë kam punuar në hetimin më të suksesshëm të FBI-s të zhvilluar ndonjëherë kundër korrupsionit në objekt në Shtetet Bashkuar të Amerikës dhe sot njihet si një prej rasteve më të suksesshme dhe operacioni ka quajtur operacioni Great Lord dhe unë kam qenë infiltruar për 3 vite, 7 muaj në atë rast. Për këtë do të flasim pak më vonë, por tell me, you're going to be meeting with the students. Do të takoni edhe studentët, do të flisni me ta. Çka do t'ju thoni atyre? Cilat është mënyra më e mirë për të luftuar korrupsionin. Jo vetëm në Kosovë, sepse ky është problem anë kënd botës, por kështu në përgjithësi, çfarë do të thashit? Po, jemi takuar me studentët e fakultetit juridik, kemi takuar dhe me studentë të tjerë dhe mesazhi im ndaj tyre ishte më tepër për etikën, sepse unë i kam diskutuar disa për problemeve etike që kemi pasur kur po hetonim gjyqtarë të korruptuar në Chicago. Dhe kam diskutuar me ta edhe problemet që unë jam përballur si agent i infiltruar i FBI-s, sepse është dashur të punoj kundër miqve të mi më të mirë që doli një për aty shumë më doli të ishte i korruptuar. Por sigurisht unë kam kërkuar nga ata që kur të nesërmen, të ardhmen, ata të fillojnë karrierën e tyre si jurist. Ju kam dhënë një mesazh se ndoshta ata do të përdorin një lloj formule, në mënyrë që t'ju përmbahen standardeve të tyre etike dhe të respektojnë ligjin, sepse ligji është ai që na ndihmon neve si qytetarë të ndihmet e sigurt. Dhe studentëve kam shpjeguar edhe rrëfimin tim dhe kam shpresuar që nga rrëfimi im ata mund të kuptojnë se si një person i vetëm mund të ndryshojë krejt sistemin. Dhe kjo është ajo që ka ndodhur në qarkun kokë të Chicagos. Pra, Dr. Hake, do të si që thotë edhe ju vetë, si luftohet korrupsioni, korrupsioni nivelit e lartë, gjyqtarët, politikanët, kanë qenë, do thonë, në atë rrethin e personave të korruptuar dhe si duket, këta njerëz që kanë qenë të korruptuar. Hajde flasim për politikanët ndoshta në Kosovë. Këta kanë ndikim të lartë në sistemin gjyqësor. Po, gjithë fillimisht duhet të mbajmë mend se politikanët punojnë për njerëzit, për popullin. Duhet të përfaqësojnë popullin dhe nëse nuk e bën këtë, atëherë duhet të hetohen. Pa marrë parasysh se në cilin nivel janë. Siç e dinë të gjithë, madje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka hetime të cilat janë duke zhvilluar lidhur me presidentin. Prandaj askush nuk duhet të jetë mbi ligjin dhe është shumë vështirë, siç e thatë edhe ju vetë, të hetoni politikan apo njerëz në pozitat e larta në zyrë. Unë kam qenë me fat sepse unë vetë jam ankuar lidhur me korrupsionin që e kisha vërejtur në ndërtesën e gjykatës në Chicago dhe ndodhi dhe thotë që unë ankova për rastet e vrasjeve që po rregulloheshin, do të thotë po manipuloheshin, ishin raste të dhunimit, ishin raste të abuzimit me fëmijë dhe ndodhi rastisht që në këtë kohë edhe FBI dëgjon për mua. Dhe në këtë rast ka qenë të përfshira shumë agjencionet e hetimit. Në rastin tim ishte përfshirë FBI-a.
ju ishit një nga të parët, si të themi, që ndezët atë ditën e kuqe dhe filluat të hetoni këtë rast që e kishte emrin pra. Grey Lord, a mund të na thoni diçka si filloi, kur filloi dhe sa e vështirë ka qenë? Ju e përmendet se disa prej njerëzve që kanë qenë të arrestuar kanë qenë edhe miq tuaj. Po, Grey Lord s'ka ndikun mbrapa deri në vitin 1976, por ajo më e vërtetë që e shtyri FBI-n të vendos që të filloj një rast të hetimit të fshet ka qenë rasti i një dorasi, një vrasje të mafies të Chicago-s i cili kishte vrarë dikën dhe ai kishte paguar $10,000 rishvet gjyqtarit që të shpallej pafajshëm për këtë vrasje. Ne nuk e kemi kuptuar deri disa vite më vonë që ai kishte paguar rishvet, por pasi që ky do të thotë vrasësi mafias e Chicagos nga organizata e Al Capones dhe u lirua dhe FBI ta pushiqo, ne kishim më dëshmitarë okular për këtë vrasje dhe gjyqtari prap e shpallit e pafajshëm dhe në qoftë se dëshirojmë ta luftojmë këtë korrupsion, ne duhet të fillojmë një rast të fshet. Dhe unë në atë kohë isha vetëm avokat, nuk kam qenë fillimisht agent i FBI-s, kam qenë vetëm një prokuror i ri i cili as që e dija se FBI-a tashmë kishte filluar këtë hetimin e fshet, por unë jam ankuar lidhur se po pagueshin rishvete për këto rastet e vrasjeve, rastet e dënime dhe abuzimit me fëmijë në gjykatën. Dhe edhe në Kosovë këto rastet janë rastet më të rënda penale. Prandaj unë u ankova dhe FBI-a kishte dëgjuar lidhur me ankesën time për se që kishte ndodhur ky rishvetdhënie në këtë gjykatore dhe atëherë ata u muqasën, kuptohet në mënyrë të fshehtë dhe kërkuan nga unë a do të punojmë për ta si infiltruar si fshet fillimisht në cilësinë e prokurorit për të marrë rishvet për nga gjykata për narkotik dhe kam punuar deri në 9 muaj si prokuror të të në fshet dhe pas të muaj FBI-a kërkoi nga unë që të lëshoj punën do të si prokuror dhe të kaloj si avokat mbrojtës për raste penale dhe në këtë mënyrë do të thotë unë kisha mundësi të shkoja në gjykata të tjera të Chicagos dhe të ofroja rishvete do të thotë policëve, gjykatësve, pastaj aty në zëvendës sherifëve që i themi ne apo sigurimet që ishte brenda në gjykatore dhe në këtë mënyrë për 3 vite 7 muaj kam punuar si agent i fshet për FBI-n, por më vonë më kanë shpallur edhe si agent të FBI-s drejt për drejt që nuk ka ndodhur më herët. Si ka përfunduar kjo? Ka përfunduar në dhjetor të vitit 1983, 35 vite më herët dhe do të thotë për herët ishte koha kur për herë të parë do të thotë u ngritën akta akuzat e para dhe kur i ngritën akta akuzat e para ishte me 14 dhjetor të vitit 1983. Megjithatë përfundimisht ky hetim ka vazhduar dhe për një 10 vite të ardhshme, edhe pse ne nuk punonim më si të infiltruar dhe kishim kryer hetimin siç e përmendim, ne kemi vazhduar me gjykime edhe për 13 vitet dhe unë vetë kam dëshmuar në 23 raste për këta gjyqtar dhe pra kanë qenë 90 persona të akuzuar, po me rastin si mote si ta që kështu në rast ne në fakti kemi pas 124 të akuzuar. Dhe zotri Hake, cila është mënyra më e mirë? Çka mund t'ju thoni gjyqtarëve dhe prokurorëve në Kosovë? Cila është mënyra më e mirë për të luftuar korrupsionin? Por edhe
sankcionet penale sigurisht që kanë rëndësi. Mënyra, si që ka ndonë në Chicago, mënyra me mirë është që mos mendoni që gjërat asnjëherë nuk do të ndërrojnë, mos i mbyllni sytë ato që ndodhin, sepse rrëfimi im tregon se si një person i vetëm mund të ndryshojë sistemin. Dhe për këtë arsye ne i falenderoj edhe ambasadën që më kanë sjellë këtu që t'ju tregoj njerëzve, t'ju tregoj edhe gjyqtarëve dhe prokurorëve se si një person i vetëm mund të bëjë ndryshimin, sepse tani në Chicago, në ato lagjet e gjykatat e Chicagos gjykatat janë të pastërta. Do të po flasim tani pak edhe për transparencën e qeverisë. A do të ndihmonte kjo të krijojë një besim, të ngritë një besim, të ndërtojë një besim në institucionet, siç e thatë ju, kjo nuk është e lehtë. Jeta juaj mund të ishte vend në rrezik, sepse kishte të bëjë me kriminal. Nuk është e lehtë, siç thash, unë kam qenë me fat se FBI-ja kishte dëgjuar për ankesën time. Megjithatë, edhe po të mos ishte FBI-ja atje. Po të besoj unë që ajo që kam të drejtë dhe ajo që po bëj është e drejtë, do të kaloja do të thotë në shkallën e dytë, sepse unë jam ankuar në nivelin më të lartë, që ishte prokurori i asaj gjykate, por si duket ka hasur në vesh të shurdhër dhe unë do të përpiqem sigurisht të gjej ndonjë agjencion i cili do të ndalonte përfundimisht këtë korrupsion, sepse unë aq isha neveritur nga ky korrupsion në gjykatat e Chicago sa nuk disha as të punoja si jurist në tutje. Por mendoj se unë do të kisha vazhduar luftën time. Po të mos kishte gjetur FBI-ja mua. Hake, dhe pyetja e fundit është, si të diagnostifikojmë korrupsionin brenda sistemit gjyqësor? Mirë, shifni. Ne po flasim më shumë për korrupsionin. E kemi këtë çështje ku 60% e njerëzve mendojnë se në Kosovë ka po ndodh një korrupsion i madh, por vetëm kemi 6% të njerëzve të cilët thonë po, ne kemi qenë dëshmitarë të korrupsionit. Po të njëjtin probleme kemi pasur në Chicago para se të fillonte operacioni Grey Lord. 60% e Chicagos mendon që gjykatat janë të korruptuara dhe kishin pasur të drejtë. Kur kam hyrë në sistemin e gjykatave në një jurist i ri, të gjithë flisnin për ta, sikur të ishte një shaka e madhe. Po gjyqtari ai ky apo tjetër, gjyqtari Devine po merr para, gjyqtari Olsen po merr për ta. Madje ky gjyqtari Devine e kishte në novkën dollar Devine. Po ishte si një lloj shakaje e hapur, si diçka që shifej në transparente, por u desh që vetëm disa njerëz të ndershëm të bashkuheshin, qoftë ata në Kosovë apo atje në Chicago, që të përpiqen të bëjnë këtë ndryshim. Edhe nëse nuk keni të suksesshëm atëherë, duhet të përpiqeni. Zotëri Hake, ju faleminderit shumë që ishit këtu, kishim kënaqësinë, gjithdet kënaqësia ishte imja që isha këtu në Kosovë. Faleminderit. Chicago, një përvojë e jashtëzakonshme e tij luftën kundër korrupsionit. Ne kthehemi pas pak me ngjarje tjera.